Kette Schotten hier. Gruß vom Jenon, Kette Schotten hier. Lume Thurie, Jennige Sime, Lume Thurie. Jennige Sime, Lume Thurie. Përshëndetje, të dashur miq. Siç e shihni, kemi filluar kështu emisionin tonë në një mënyrë krejt ndryshe si asnjëherë tjetër, sepse këtu të ftuar në studio kemi një grup fëmijësh që kanë ardhur nga komuna e Gurit të Zi, të rrethit të Shkodrës, një duart trokitje. Kanë ardhur këtu për të sjellë freskinë e folklorit të vendit të tyre. Për këtë folklor kaq burimor që ata do të sjellin këtu në studio po aq të pastër, po aq të bukur, siç e kanë trashëguar nga gjyshrit e tyre. Kjo është edhe arsyeja që ne ju ftojmë që të qëndroni së bashku me ne për të na ndjekur. Dhe le të drejtohemi të ftuarve në studio. Vajza këtu, si e ka emrin? Aida Lahi. Ju të pëlqejnë pushimet? Po. Më pëlqejnë shumë pushimet, sidomos kur dal të shëtis afër vendit tim. Po. Pse të pëlqejnë pushimet? Mua më pëlqejnë